është mbyt zona me operacionale në Tiranës nga ju, Maminas, katë rrugë. Lëviz se janë ndej rrugës po vinë, sa po më morën nga Tirana në telefon, ke vend ku me lëviz apo në Tiran vijun. Lemro Labin, o vla janë me rubjek, për andej. Ky është njëri nga mesazhet që Jurgis Çyrbja i dërgon në Sky një personi në kërkim nga policia, i cili fshihet në shijak. Zyrtari i PS-s në Durrës e informon personin në kërkim që veç se të kujdeset vetë që të mos kapet, duke njoftuar kështu edhe persona të tjerë, përfshirë këtu edhe një person me novkën Labi. Sipas dosjes së siguruar nga gazetari Orea News Elton Qyno, nga analiza e komunikimeve të realizuara mes Çyrbës dhe personit tjetër në kërkim, rezulton se deputeti i PS-s ka informuar bashkëbiseduesin në dy raste, në datën 25 shkurt 2021 dhe në muajin mars 2021. Informatat e Çyrbës shkonin tek personi në kërkim duke i thënë se në zonën e tyre kishin vajtur forcat operacionale të policisë nga Tirana, të cilat do shkonin edhe në territorin e Durrësit dhe i sugjeron atij që të lëvizte nga vendi ku ndodhej, pasi punonjësit e policisë ishin nisur nga Tirana. Sipas njoftimit në telefon që ishte bërë Jurgis Çyrbës nga Tirana, ai i konfirmon faktin se forcat operacionale në momentin që po komunikonin ndodheshin në fshatin Rubjek. Në vijim, Jurgis Çyrbja e pyet bashkëbiseduesin nëse kishte ndonjë vend të sigurt se ku të fshihej, apo dëshironte që të shkonte ai dhe ta merrte. Çyrbja e porosit personin tjetër në kërkim që të lajmëronte edhe lidhjet e tjera shoqërore që kishin probleme me ligjin me këtë informacion. Për më tepër, komunikimet e zhvilluara mes tyre vijojnë si më poshtë, ku Çyrbja i shkruan duke i thënë: "Është mbyt zona me operacionalen e Tiranës nga ju, në Maminas në katër rrugë. Lëviz se janë ndej rrugës po vinë." Ndërsa personi ende i pa identifikuar nga SPAK, pyet i habitur Jurgis Çyrbjen se nuk po kuptonte mesazhet e dërguara duke i shkruar në aplikacionin Sky si më poshtë vijon. "Si janë vlla, s'po kuptoj, s'po jap dum." Ndërsa Jurgis Çyrbja i thot se ishte diçka serioze pasi forcat operacionale të Tiranës vinë në zonë vetëm për të kapur personat në kërkim. Sipas përmbajtjes së komunikimit të muajit shkurt 2021, dyshohet se edhe personi tjetër ende i pa identifikuar të jetë një person i shpallur në kërkim nga organet ligjzbatuese. Çyrbja i shkruan personit tjetër në Sky si më poshtë vijon: "Vllai më morën nga Tirana në telefon, më thanë që ka ardhur operacionalja Tiranës në Manës, Maminas, Rubjek dhe katër rrugë, dhe ato vinë për personat në kërkim. Lajmëroi Labin se nuk përgjigjet, rriti ku tjetër për siguri. Ore vlla, ndoshta nuk janë për ju, por për siguri po them." Pas këtij momenti bashkëbiseduesi i konfirmon Jurgis Çyrbës se e kishte kuptuar mesazhin e dëgjuar dhe se do vijonin të qëndronin të fshehur. "Okej, okej vlla, kështu do të rrim," i thot personi tjetër Çyrbës. Në komunikimet në vijim në aplikacionin Sky, e porosit bashkëbiseduesi në kërkim që t'i shkruante për çdo situatë pasi ai do gjendej pranë nëse do kishte ndonjë problem. "Më shkruaj për çdo gjë dhe vijun nëse ke gjë." Gjithashtu, edhe në komunikimet e zhvilluara nëpërmjet tyre gjatë datës 6 mars 2021, zyrtari i PS-s Jurgis Çyrbja e njofton sërish personin në kërkim se të nesër me në orët e para të mëngjesit, që korrespondon me datën 7 mars 2021, e kishin informuar se do shkonin punonjësit e policisë nga Tirana për në shijak, me qëllim për të kryer arrestime. Çyrbja i shkruan personit në kërkim se: "Më lajmëruan tani nga ora 5 e mëngjesit që po vinë për shijak. Hap sytë se mos kalojnë edhe andej, se me atë orë vetëm për arrestime janë, më thanë në shijak, por si dihet bëj kujdes." Dhe personi në kërkim i konfirmon faktin se po largohej. "Okej, okej, ika." Nisur nga kjo situatë, SPAK thot se ekzistojnë dyshime të arsyeshme dhe të bazuara në prova se funksionar publik ende të pa identifikuar në këtë episod, në kundërshtim me përmbushjen e rregull të detyrës, kanë zbuluar disa akte të cilat ligji i përcakton si sekret. Me përmbajtje në këtyre akteve është vënë në dieni personi në nënhetim Jurgis Çyrbja e përrrjedhoi. SPAK thot se janë konsumuar elementet e veprës penale, zbulimi i akteve ose të dhënave sekrete. Marrja dienia akteve sekrete nga ana e Jurgis Çyrbjas në dy raste, 25 shkurt 2021 dhe 6 mars 2021, si dhe informimi rreth këtyre fakteve që përmbajnë dokumentet dhe aktet që sipas ligjit përbëjnë sekret shtetëror tek një person i shpallur në kërkim, e ngarkon me përgjegjësi penale personin në nënhetim Jurgis Çyrbja si të dyshuar për konsumimin e elementëve të veprës penale, tregtimi i sekretit shtetëror nga shtetasit. Ndërsa, lidhur me ndihmën që Jurgis Çyrbja i ka ofruar në dy raste personit në kërkim, si dhe personave të tjerë të shpallur në kërkim të fshiheshin dhe të shpëtonin kapjes apo arrestimit, ekzistojnë dyshime të arsyeshme për konsumimin prej tij të elementeve të veprave penale për kraha autorit të krimit, thot SPAK.